Pur si dipse. Bol, dishka më mojt. Rinan, u knaqëm me gjithë këtë bisede edhe ku hapo shka shumë shpejt. Je, po për qenë bisede, e kemë bo pak ma dysh. Thash, është shumë relaksuse, për që ata i kësha e bëzorë me të pas të emision. Falimderit. Jo, falimderit për te. Fobia më e madhe e Sinanit, që e ka në jetë. Është pak e interesant. Me qenë në aeroplan, e kam shumë problem me pona i film ku një kërë është të shku shpejt. Okej. Pur së dipse, bol, dishka më majtë. Mirë. Edhe pse në faktit që ti shkon 1000 km në orë atje. Po. Po, në trunin tem, që është funksionën, nuk e di. Dhe më thonë, qaj kjeri që hes të shpet, më ndërlidhet me këto që i për shkon ma shpet. Edhe ma të jajë ndjenja që instinkti po. Dishka po, majo. Po shkuen a shumë shpet. Okej. Sepse për ty në moment qaj e shpicija, ma dhe gati sa, ti zdin që jetë të hec. Gjinin i zhumë, po, ta shaj shpejtësia tjetër të bënë, edhe me nere ndrej kanalin e filmit, që ose janë duke shqyrë të. Okej, po, sa i përket gjarë prinjve dhe meve, a më zdesh të vëra të regu diska? Po, të ke lidhët me fobinë, është të që e kjitë. Po, ajo është në, po shqipë kem shku me donën dhe të utën edhe, nga ka qenë shumë fëmi, vigilet. Ka, edhe, jem nalë dikun një shopi kështu, në Florida dhe ka gjithë një gjarëpën, është shumë original, i marrum shumë original. Po, për fmi. A i shte do me thonë... Për fmi ajo dhe se ka pritë që unë ka me reagu qështë. Edhe ka marrë dhe ma ka gjujtë, unë kërejt ato i kom mërdzu senet për me ikë me do aljash, i lash kërejtë. Ua! E parë sa të remi lash grune dhe fmi t'ika. Qëfar të remi një? Për i tutës, sa që janë i se dhajë më tutë për i tutës të. Po feks, kur t'ka pa t'u në gjendë, ka thonë qka o t'u ndodhë. Këtë budalë për tutët për diçka jo realja, dhe mirë, po. Mine, për mine. E si kur me t'arë shuqë t'ashtë një mi, për shambull, qka këshe... Qa t'u reflektora, one, si... Nuk është janë... Kërtisë, më t'ashtë. Kërtisë, mine, zdi adin, krejt ato kopeja e elefantve e ndrojnë. Po. Dritimin kërë në të jetë, po po kërë. Se përpara shikën. Falimderit shumë, Sinan, për krejtë këtë bisedë relaksuse, po besa dhe të sinqertë prea në sone. Falimderit. Shumë suksese. Unë më dona me qeni sinqertë shumë, po ti kënë zjerë dishka tjetër. Që njerës të kanë me vetë, si të mos në intervjistë duhet me ditë me në zjerë. Atë matë mire, nështë edhe ato që su s'ka dojnë. Jo këtë mirat, po mafësi është sa di me rajtën. E fort ke. Falimderit, Sinan, e sukseset mos të ndoqin asë një herë. E të paqim në skenën publike edhe shumë dekada tjera. Falimderit, shumë. Falimderit edhe shikuzve të televizionit Duka Gjini, ne shkëpërë.